edhe pse janë pjesë e qeverisë, pjesë e opozitës, shpesh herë di me qenë kritik, bile më kritik se sa vetë opozita, por ndonëse mendoj që është i vetmi legj i cili është nuk meriton as kundërshtimin nga opozita, po vetëm për krajën e saj. Nëse ky legj, nëse deri më tani një banator atje një fshat apo në një lagje të largët apo në që s'ka pasur konkurrencën e saj, ka pasur banat jashtëzakonisht të shtrejta, duke mundësuar që edhe kompanive distribuese të fitojnë më tepër se 200 apo 300% të saj, dhe një bar i cili këtu ka kushtuar 40 euro në qytet, në vendet e rajonit e kemi marrë me 15 euro, mendoj që atë bari do të gjejmë edhe në banatore tona me të njëjtin shumë. Dhe është ligj ndër ligjet më të kompletuara, më të nevojshme për shtetarët tonë, dhe është një ndër ligjet që të cili sa po të vije në kuvend, pa më dyshe duhet të japim mjetësimi dhe funksionalizimi në salë. Tani më, duke shtuar që kemi reduktim të shmime, ullit të shmime të banave shumë me këtë lezë, dhe shtim të fondit të bugjetit për bana, mendoj që do të marim bana jashtëzakonisht më shumë në dispozitat të shtetarëve tonë, dhe shpresoj që në institucionet shëndetësore të mos blejnë, por edhe ato që duhet të blejnë në për banatore të jenë me shpimit të arsyshme. Dhe deri më tani banatoria sa po ka pas sërç statusin e institucionit mjekësor për me ofru medikamente për shërim, ka pasur aq edhe tregtar përfitim material më tepër. Dhe po shpresojmë që banatore tani tutje farmacitë tona të marrin vetëm këtë profil.